Bëjmë rekrutimin e Tico Tacos. U e 29. Dhe tani Tico Blendi. Oh yeah. Oh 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 yeah. Jemi gati. Blendi, kemi gati. E kemi një baresë për sot. E kemi, e kemi. Baresa për sot është ët. Ët. Shët. Po. Dët. Ët. Kujdes, pra duhet fjalë që mbarojnë me ët. Për shembull ka një emision në Top Channel që për shqiptarët. Pendët. Për shqiptarët, po. Pendët. Shqiptarët si? Për shqiptarët. Pendët. Pendët. Fjalët. Mendova enët për t'i larë, po. Enët, po. Nga që ti ke qefti lashenët, nga gjithë. Lavamanët, po. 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 Që duam fjalë që mbarojnë me ët 069442873 069442873. Dhe tani Tico. Flasim të mëngjes me Esildën që ndodhet në Tiranë dhe me Shpresën në Elbasan. Mirë mëngjesi vajza. E nisim me Shpresën, se di pse dua të ikin në Elbasan, më që shiqik më lart. Si është Elbasani sot, Shpresa? Si është moti? Ndryshon shumë? Bukur, ë? Mirë me diell të bukur. Ti si ndihesh? Mirë sot. Do dalim pas shëtitje. Do bësh një shëtitje. Kafe në kepir? Pa pa. Okej, okay. Në pyetje për Shpresën keni apo? Jo, jo, jo. Flasim me mua. Në pasion tjetër. Po ju dëgjojmë me shumë vëmendje. Shpresa, me çfarë punë merresh? Me shtëpiake. Shtëpiake. Shtëpiake do bëj një xhiro, okej. Pas ke jetë mirë. Macja ime e ka pak më të mirë, ajo shullehet gjithë ditën në saktesa andej. Asaj ja bëjnë kafen. Macja ime ka një gjë për shembull. Qofse janë këto batanjet me pelush, e kanë parasysh kështu. Si duket mua, sigurisht ka mbetur nga fëmijëria e saj e hershme, shtrohet tek ato dhe fillon ti sikur pi qumësh. S'm duket si kujton mamin. Po, edhe më kështu. Gjithsesi, unë nuk e bëj këtë. Ti shpresa nuk e bën, kështu që vetëm madhja ime e bën. Po takojmë edhe zonjën tjetër që është në kryeqytet, Esilda. Esildën. Çfarë thua për veten, Esilda? Unë po i bëm punë tani. Çfarë punë bën Esilda? Po më shkon edhe vonë. Ekonomiste të një kompani private. Okej, okay, ekonomiste. Merë shkemi shifra. Shumë, bukur. Tani vin fatura dhe të... Esilda, cila është pjesa më e bukur e punës tënde? Se ne mendojmë që vetëm merresh me shifra, kaq. Po, shifrat. Shifrat ato janë. Shifrat. Po. Ka patur okay. Qef shifrat? Numrat arabë. Po ekonomiste shpërndan rrogën kështu në fund muajit apo? Halli mat. Ja, bukur, është vërtet tek zonja. Është vërtet, është. Shumë mirë, le të shikojmë tani se si jeni me shkronjat edhe me fjalët, sepse do të kemi dy mbarësa. Do fillojmë me Esildën për shkak të alfabetit. Do njëshin apo dyshin, Esilda? Dyshin. Dyshin, okay. Dyshi sot ka fjalë edhe ju mund të luani gjithashtu për dy bileta për në Cineplex, fjalë që mbarojnë me si. Jepi. Si. Si. Mm-hmm. Si. Esi. Kush? Kujesi? Thesi. Po. Mëngjesi. 2. Biznesi. 3. Kur të gjenë shtëpia burrës ose grua ose të tjerë përveç familjes. Kur dikush i zë Mblesi. Mblesi, ose mblesi, po, shumë mirë. 4. Mbleseri. Mbleseri, ja. Jo. Mblesi, është një version. Ore, është kurt. Kur dikush të zë prit, që ti të biesh brënda. Pusi. 5, jepi. Po ke dhe i gjithë tjetër që s'është pusi, po është... Me qa shkruan ju ekonomistët? Si i bëni logarit? Logarit. 6. Jepi. Oh. Ishte kënaqësi. Shpejt. Po lehtësi, kënaqësi, pusi. Duhet të kishte dhënë shpejt. Blesi. Skaqje. Esilda 6 është një numër i respektueshëm gjithsesi. Shkojmë tani te zonja Shpresa në Elbasan. Jeni gati zonja Shpresa? Po. Okej. Okay. I ke përveshur mangët Shpresa. Po. Atëre, Shpresa, mund të fillosh nga emri yt. Fjalë që mbaron me sa? Sa dushka? Si quesh? Shpresa. Djersa. Djersa. 2. Ujdhesa. Ujdhesa. Ujdhesa ndoshta.
Lesa. Jepini që mos harxoni kohë. Mendim nga publiku. Ha. Çfarë janë gjitha këto? Mbare? Mbaresa. Mbaresa. Po jepi vetë një herë se Djersa. E kemi thënë, e kemi thënë, e kemi thënë. Na doli Djersa o shpresa. Një tjetër. Gjallesa. Gjallesa, bravo, e bukur kjo. Fëmi... Prapashtesa. Prapashtesa. Kur të lë... Parashtesa. Parashtesa, po, shtasht. Parashtesa. Fejesa ose... Të lë kujtesa. Kujtesa të lë, ma. Të lë kujtesa. Tec. E, fitoj shpresa. Mirë, mirë. Nuk e kalën kujtesa. Vesa, ambulesa, kulesa, mbaresa, gjallesa, okay. E ka kujtesën me vete. Atere. Të lungë më shpresa, ke bërë një zgjedhje shumë të mirë. Sa të bukur që kishte burri jot, dëgjoj te e për te, shumë mirë, mund të nuk pranohet edhe në çift, nuk ka asnjë problem me këtë. Që që e keni fituar bashkë këtë tremujor të digital, bitë, mos ja më hozotris, do më dhenë kur a i ka kërkesa për të parë një program. Do vendosja i se që do shikoni, në televizor, e mbana i pultin, në regullë. Këtu gjithmonë ku topi e dhunë. Ja, mirë, që keni në rregull atëherë. Që keni në rregull, shumë mirë, bini dakord. Ndërkohë duam ta përshëndesim edhe Eldisën, po? Po, po. Mirupafaqje. Më vjen keq Esilda që nuk fitove sot, por që me siguri një ditë tjetër këtu jemi ne. Do të jemi më mirë. Kështu që të përshëndesim, punë të mbar për ditën e sotme dhe në vazhdim. Faleminderit. Shpresa ka fituar. Shpresa ka fituar 3 muaj të abonimit në aplikacionin Digital Do Kënaqe dhe për të gjithë ju të tjerët. Këto janë ditët tuaja në Digital, ekskluzivisht me Kuqezin dhe Dardanët. Digital vazhdon t'ju sjellë gjithçka që ju dëshironi, filmat më të mirë, yjet e kinemas, dokumentar dhe spektakle që nuk duhet t'i humbisni. Përfitoni nga oferta ekskluzive me ulje çmimi deri në 10,000 lekë për çdo abonim 12 mujor në Digital, në platformat satelitore, toksore dhe stream përmes aplikacionit Digital. Por mos e humbisni këtë ofertë sepse është e vlefshme deri në datën 20 tetor, sepse Digital është pjesë e familjes. 20 tetor atë gjithmonë. Gjithmonë pjesë e familjes. Po thoni pra. E pra po. Sepse Digital gjithmonë pjesë e familjes. Se kam fol shumë. Ulo, s'ka pa, i ka